Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Disa prej temave më të përfolura të këtyre ditëve që kanë të bëjnë me opozitën dhe veprimin politik të subjekteve opozitare, do të vazhdojmë të diskutojmë edhe sonte, do të flasim rreth veprimeve dhe opsioneve që i kanë para vetes partitë politike opozitare tashmë duke mos e përbërë atë që quaj opozita e bashkuar dhe do të flasim për njërin prej transfereve të bujshme politike të këtyre ditëve, atë të mysafirës timen sonte, Donika Kataj Bujupit, përshëndetje. Nga Alianca në Vetëvendosje, përballë Donika Kataj Bujupit, sonte janë Duka Gjingorani dhe Driton Selmanaj, dy prej të përhershmeve, përshëndetje, mirë se erdhët. Kurse disa prej temave parlamentarë në historinë hyrëse. Transferet e politikanëve për dallimin nga transferet e sportistëve nuk përbëjnë tituj të famshëm në media, me që ka shumë deputetë që dalin nga njëra partinë tjetrën, flasin zi e terë më pas për ish partinë, ka disa që më nuk dihet se as në cilën parti janë, por janë deputetë dhe kuptohet ka të pavarur që vetës janë grizin pazarin sa herë është puna pickë. Një transfer që me gjithat e këtyre ditve ka qenë tem është kalimi Donika Kataj Bujupit nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në Vetëvendosje, i pasuar ose i zhvilluar paralelisht me ndarjen e AK-s me Vetëvendosjen nga ajo që quaj opozitë e bashkuar dhe më pas ka qenë burimi shumë kundërthënieve, spekulimeve dhe ideve të ndryshme. Rreth prishjes së blokut opozitar këtyre ditve po vazhdon të flitet shumë. Flitet për rezultatet dhe pasojat që sjell kjo prishje dhe kuptohet për mënyrën se si do të vazhdojë secili subjekt opozitar veç e veç. Për derisa dje dëgjuam se çfarë kanë ndërmend të bëjnë dhe si do të vazhdojnë Alianca dhe Nisma, sonte do të flasim për opsionet e vetëvendosjes me antarën më të re të këtij subjekti politik. Në fakt, transfer politik i cili bëri buj për dallim prej asaj që shohim zakonisht në kuvendin e Kosovës dhe atë që kemi parë viteve të kaluara nga deputetët të cilët kanë ndru partinë, si po ju shkon puna në Vetëvendosje? Realisht, lart ajo që kemi pa kohëve të fundit tek politikanët, ndoshta ka qenë transfer i cili kryesisht është lidh me qëllim puro personal. Kemi pa deputet që kanë ndru votën, mënyrën e votimit ose qëndrimin e tyre ose botkuptimet e tyre për një terminal, për një vend pune të dikujt familjes, për një post më të lartë, një levizje prej opozite me cilët si janë pajtu dhe kanë dalë pavarur për me kalu tutje në partit në pushtet. Do thotë nuk kemi pa ose nuk e di që kemi pas një levizje cila është lidh me bindje dhe me lëshim të pozicioneve, posteve dhe privilegjeve për të vazhduar në ruajtjen e atyre që janë bindje dhe për të cilat ma shumë se 8 muaj ose rreth 8 muaj ne ishim bashkë si opozite bashkuar. Do thot, bëhet fjalë për një kauz rreth së cilës ne ishim bashkë, vepruam bashkë në parlament, u zotuam para qytetarve dhe ky zotim u përkthye në një përkrahje të jashtëzakonshme e cila ndodhi me 28 nëntor, me 9 janar dhe me 17 shkurt, që këti vendi do t'i sjellim ndryshim, do t'i sjellim alternativë qeverisë dhe do t'i sjellim rrjedhimisht qytetarve një perspektivë dhe jetë më të mirë. Në momentet kur kjo filloi me u shpërbo, ndërkohë që personalisht e kisha edhe përvojën e vlanit, unë vendosa që të vazhdoj. Prandaj nuk e kisha quajtur transfer, e kisha quajtur një vazhdim të ruajtjes së bindjeve të mia. Në këtë rast e kom ndru partinë për të ruajt bindjet, për të ruajt konceptet dhe për të vazhduar rrugtimin tim politik në ato që unë e konsideroj si një kauz më e madhe për vendin dhe për interesat e qytetarëve. Këto janë dy gjëra, e para është megjithatë bëri buj pikrisht për shkak këtyre faktorëve që përmendët, për shkak të faktit se keni qenë shefe e grupit parlamentar të AK-s. Mirë po janë, e para, a pajtoni që është simptomatike kjo, me që nuk është rasti i parë që deputet e AK-s
kalojnë në parti tjera, ma di emrat zëshëm edhe të njohën, në të tabluar, ma mirë thonë, në skenën politike në Kosovë, ndonë se jo në vetëvendosje, edhe e dyta, pse pati nevojë që pas tërë këtyre viteve të ketë të kaluara në atë subjekt politik, të ketë hamendje, edhe kryetari dhe zyrtar tjerë të lartë të AK-s nuk ishin as, s'paku publikisht, as nuk dhanë do një ide, pse keni ik, as çka ka ndodh, as ma shumë u ankun në mënyrën se si keni shku, jo pse ju keni shku, pse e latë këtë punë. Pa dashë me hynë detaje, sepse kështu kom vendos do të që të mos merë me detaje, edhe njëherë do të përshkruj. Ne në 7-8 muajt e fundit ishim bashkë si opozit, ishim të përkushtuar. Shumica prej neve kaluam në një vetë mohem për mes veprimeve jo konvencionale në Parlamentin e Republikës e Kosovës, që filluan me vezd, me ujnë, me gazin lotësjels, u burgose, mu lirum, do të kalume për sfidat të ndryshme, të përkushtuar dhe me besim të plotë se të gjitha këto veprime i takojnë një organizimi të përbashkët për ndryshim. Dhe në momentin kur filluan hamendjet, atëherë unë vendosa që të vazhdoj dhe të mos i tradhtoj konceptet dhe bindjet e mija, por të vazhdoj rrugtimin politik aty ku kishte më shumë konsistencë dhe këmbgulje që kauza të qoj deri në fund. Sepse ne e dim që falë veprimeve të opozitës së bashkuar aso kohë, ne mbrim me i pezullu dy marveshet, reziku prej të cilave nuk ka kalu ende, ne kemi mbri rezultatet caktuara në kuptimin që kemi një vendim të gjykatës kushtetuse të datës 23 dhjetor, i cili e ka shpallë të jo kushtetuse zajednicën. Kemi po ashtu edhe një komision vendor i cili është degradu dhe kundërshtu fuqishëm nga ekspert të fushës për mes përkrahjes dhe iniciatives fillimisht të opozitës, dhe kemi 200.000 në shkrimen një peticioni cili është kunder këtyre dy marveshjeve, por po ashtu kemi edhe një qeveri jo kushtetuse e cila po vazhdon me insistu, me qëndru në pushtetin të cilin e ka zaptu tani me si e tilë që është jo kushtetuse, në mënyrë që në një moment të caktuar të provoj të i rinjallë këto dy marveshje. Prandaj, ne kemi endë pun për të bërë, jashtë zakonisht punë të madhe, është vesh fillimi dhe rastet e miliardet të nkollit ose blerim shalës ose të ngjashme nuk kanë asgjë të përbashkët me rastin të të. Absolut jo, absolut jo, në çështje krejt ndryshe. Mirë po, po përsëritet si simptom në AK, para se të flasim nëse është simptomatike, dy gjëra, flitet për fragmentarizim të opozitës, mirë po, po ashtu flitet ndonë se ma pak për një ridefinim të opozitës me cilin ide je? Po, unë mendoj që ridefinimi është i domosdush. Edhe, na këto e kemë thonë në emisionën dhe ma herët, pra një ndarje e këtile e partive opozitare me zveti, ka qenë edhe e pritshme, është edhe e natyrshme. AK-ja dhe Nisma nuk takojnë me botëvështrimet, botëkuptimet, edhe me kursin ideologjikë dhe politik të vetëvendosjes. Nuk takojnë. Është e vërtet që kauza e tyne, të themi, kauza e tyne e përgjithshme, qëfare është rëzimi i këti pushteti, mund t'i përbashkën, i ka përbashku për një kohë. Mirë po, a i përbashkim duket që ka pas qmimin shumë matë nëllë se që është mëndu fillimisht. Me qenë se ka qenë përbashkim rrëth një qëlimi për cilin ka qëndasht të diskutohet shumë. Gjatë diskutimeve, unë e mendej, ju ndalë në si përfaqë dalimet e mdo. Pra, pavarësisht qëlimit përbashkët, mënyra qysh është përjetu ajo periud do të thot e rrugtimit, periuda e betejes kundër këti pushteti, po edhe e periuda pas, pra mënyra që është paramendu Kosova në një situatë kur përshamu dhe opozita sot me e kishë qeveris vendin, krejt këto e kam prodhu një vedije mes këtë në tri subjekteve për dalimet e mëdha që i kanë me zveti. Edhe këto dalime ka qëndasht me dalë si përfaqe, edhe mendoj që është e shëndetshme që i ndalë si përfaqe, nuk kanë nevoj akuzat e ndërsila që pishojmë këto dit
Mendoj që janë të tepër ta dhe janë të panevojshme, me qenë se nuk kemi nevoj më idhnu për faktin që jemi, që dalojmë ka që shumë me zveti, edhe ndoshta qëlimi për bashkët nuk duhet tjetë arsyetim që këto dalime të fshehen edhe të përbihen edhe nesër të shëndrohen në frustracione e ndoshta të shëndrohen edhe në konfliktet pa nevojshme. Kështu që ma mirë është kjo ndarje të ndodhë qëtash, me qenë se ideologikisht bëhet fjalë për dalimet më dha të bot kuptimeve edhe bot vështrimeve, kurse në kuptimin operativ, në kuptimin performativ, bëhet fjalë për dalime në stil. Stili i opozitarizmit të vetëvendosjes është i kundërt totalisht me stilin e opozitarizmit të AKS-së nismes. Pavarësisht tash cili stil është ma efikasë dhe cili është ndoshta ma bashkohore progresiv, ato s'kem nevoj me i diskutu. Me rëndësi është që bëhet fjalë për stilet ndryshme, bëhet kuptimet ndryshme, edhe kjo nëse e ka dobësu opozitën nëse jo, dorën zemër ajo mbetet më pa. Në parim, une për atë sa e kom vrejt këto 2-3 vjetë të fundit, ajo lokomotive e madhe opozitare në Kosovë përbëhet vetëm prej vetë vendosjes. Edhe me qenë se është organizata e cila është ma e specializuara që ta udheq një fushat edhe një proces të gjatë opozitar. Pra realisht vetë vendosja gjithmonë ka qenë në opozit, në një mënyrë ajo vetën gati e ka përjetu si një farë opozite profesionale gjatë gjithë këtyne viteve, kështu që prej gjitha partive politike në Kosovë, Lëvizja Vetëvendosje është e vetëmja që nuk e përjetën opozitën edhe të qenit në opozit si tragedi. Po në një mënyrë përjetën si një farë gjendje të natyrshme të angazhimit politik. Kretë të tjera të përjetojnë opozitën si një farë gjendje përkoshme. Pra na jemi në opozit deri sa nuk këthehemi në pushtet. E kjo formë e funksionimit ta prodhën ty edhe tjetër stil të mendumit, tjetër stil të organizimit politik, tjetër stil të reagimit shoqënor. Kështu që në këto situata që i thëjmë në situata të aty në shtigjeve gjata, kur duhesh me e mirëmbajt një proces opozitar për një kohë ma gjatë dhe t'jesh ma konsistent në ato, mendoj që këtu vetë vendosja është dëshmu tjetë shumë ma organizume, edhe une mendoj që në një situatë pëthuaj gati ideale, ka mujtë me egzistu një entitet i përbashkët për cilin ideja vetëvendosjes ka qenë, e unë e mendoj që ende është, që të emërtohet si një lloj i alternatives qeverisë, i cili është një entitet i përbërë prej tri subjekteve politike. Mirë po, si duket për AKN dhe për nismen, një entitet i tilë ka reziku ta depersonalizën dhe të atë traditën organizative të këtyne dy subjekteve, qoftë AKS, qoftë nismës. Edhe aj depersonalizim duke tjetë përjetu ma rëndë se që është mendu fillimisht. Mirë po personalisht mendoj, privatisht mendoj, që një entitet i tilë, qëfare kishtë me qenë një alternativë qeverisë, kishtë me qenë i rëndësishëm pikrisht për këtë fakt. Shtak se si pas të jetë depersonalizimi është i domosdoshëm? Po, me qenë se politika, me gjithate bën fjallë për shtyjerje të agendave, programeve dhe bindjeve e jo të personave edhe personaliteteve. Dhe të thot entitetet e tila të depersonalizuara ose të depersonalizueshme bojnë mirë për faktin që në një mënyrë e inaugurojnë një kulturë tre politike në vend, ku ti e shtynë një program caktum, si organizat, i cili program jo domosdoshmërisht duhet të ndërlidhet ekskluzivisht me imazhin e një njeri ose 2-3 njerëzve. Kështu që fakti që kjo alternativa qeverisës edhe ideja alternatives është përjetu si mol sheri edhe është përjetu si kërcnim, mune ato e marë si një gabim, e marë si domos si gabim të a kësë dhe të nismes, po a i gabim nuk është kur gjo tragik, edhe nuk është diqka që meriton ndoni ndëshkim ose ndoni ofendim, është qështje për të vështrimeve, nuk kemi marrë veshë dhe
mundën me vazhdu, po mendoj tash na ndodhemi krejt në situatë tjetër opozitare, po mendoj që tehun opozitar, çfarë do situatë që do të ndodh, a tehun e vërtet të një farë cytje të madhe opozitare e mban vetë vendosje. Okej, për këtë temë do të vazhdojmë, të flasim edhe ma vonë. Realisht, në misionin e mbrëmshëm patëm përfaqësues të AK-s edhe të nismës edhe e kam idenë se ku qëndron me këtë ndarje dhe çka ka prodhuar ajo. Po insistoj në interpretimin tëm nëse kjo është simptomatike për AK-n, braktisja e deputetëve, nëse po, pse mendon që është ashtu, edhe rreth krejt kësaj zhurmës që po bëhet në publik që në faktikisht kohëve të fundit ki tendencë ma shumë me u shpërfaqë ose me u vunë spikam dalimet se sa pikat e përbashkë këta. Fillimisht e Artur, mendoj që opinioni ata cilët neve na shikojnë është a kanë dëshirë ose nevojë me rikthy pak në vëmendjen tonë disa situata ku unë s'munde me u pajtu me disa personat të cilet për 7 muaj thurnin lavde këti bashkimi dhe ta është i gëzohen eventualisht në ndarjeve për tonë që ma mirë vënë si kur. Dhe kom për një gjoj disa nga ta edhe kur për i ledzoj disa nga ta, beso që po e shon një farë mos përputit të qëndrime vëse ideve t'yne cilat i kanë shtymi, sepse unë që nga fillime, unë nuk i kam besu këtë një kauza, vjo që s'kam pas qef me i pa bashkë, për kundra zi, për shdo që për ide programore, ide cilat të ke fundit janë funksion zhvillimit të veni, mirë le të bëhen bashkë, për unë asë njerë nuk i kam pa që bashkimi t'yre është bërë për këto kauza. Unë i kam pa që ku ka pas qëllime tjera, dhe në fakt, në fundi në doli që qëllime tjera kanë qenë ato cilat i kanë mojtë bashkë dhe mos kanë mujtë me vazhdu si tila. Unë asë një variantë së mundi me atribu askuj patronatin e opozitarizmit Kosovë, këtë ras asë vendosis, dhe askuj tjetër, fuqia jote politike mund të determinoj pozicion pak më komod për tonë që unë kam zëmë të fuqishëm, sepse kështu, po me gjithë, për të atribu që Kosovë vetëm vetë vendosin është e jo e cila banë opozit, kjo absolutisht e papranushme, asë që besoj këtë, ta është i mjetë të cilat ata i kanë përdorë, po është e vërtet që e kanë bo atipike për i krejtë këtë një tjera, po zdo me thonë që është i mirë. Zdo me thonë që mjetë... Nuk u tha që është mirë. Jo, blersimi imë, kushdo që mund tjetë pjesë, edhe jetës politike publike në Kosovë, që është, nuk është pjesë e pushtetit, mund tjetë një farloj, e them, hise në opozit bërje në Kosovë, në kundështimin edhe publik, jo vetëm mrena komendit Kosovës. Dhe ta është, unë më tepër e sho, bile spaku në këtë kontekst, unë e sho vetë vendosjen, në është ta si fajtore, pëse sot e kemi të ndarë e blokën opozitar. Pse? Sepse dy projekte të cilat kjo levizje i kam shtetë fuqishëm, dhe i ka promovu fuqishëm, vlonin dhe s'fundi vonin, dolin që janë storjet dështuara. Dhe kjo i bjen që ka një farë deficiencët kreativitetit politikë. Dhe ta është nëse tentuat këtu, që ata të shfridzojnë këto projekte për lakuricim të skenës tjetër politike, po jo të tyre, atër më nëjë që janë gabim, sepse ata përshkojnë në lakuricim të ideve dhe qasis tyre politike dhe publike që përbojnë këtë vend. E ta është njënë edhe këtë kontekst e kam pa edhe lëvizën në është të deputetës ndërume. Sepse, ta është zonja Kadaj të ndonë që të them mos t'jap detaje. Me gjithë do për opinionin janë shumë të rëndësishme ato, sepse s'po flasën për një person të parëndësishme. Shefja grupit parlamentar vendos me dalë më një subjektit e politikë. Dhe qëfarë thotë, unë du me vazhdu, ndërko qëka i bjenë, ata tjertë kanë dalë për asë i rrugë. Që i bjenë dikush që ka të rathtu idealet për qëka e njësë. Dhe nëse AK-ja dhe njësë më sot publikisht në thonë që ne do t'jemi vazhdushëm kunder temave për cilat i ka bërë bashkë me opozitën, atër Donika s'ko ka pajtu me mjetët, jo me temat, sepse për temat edhe ata po vazhdojnë me kundër shtu. Atër vetëm gazin lëtë sjelës, dhuna eventualisht që është përfaqë, pas ka qenë elementit cilët Donikën e ka bindë për me shkute vetëvendosja. Mlejonit para gjykoj, ose të vini përfundime në shtatë gabushme. Sepse për tematikat, ata po vazhdojnë, nisma dhe AK-ja, po dojës në gjashtë, pëse vetëvendosja dhët, me këtë qeveri, ne këto tema konsiderujem që kështu nuk shkojnë, dhe nuk kanë me shku, dhe madje kanë thirë protest ata, këta tjerë tjo. Dhe unë e menoj që krejt kjo që ka ndodhë në Kosovë, si kështë përfaqë edhe njëherë, që
Ne jemi të papije kënë skenën tonë politike, pa preashtim. Absolutisht pa preashtim. Madje, po them, thashe ka edhe një deficiencë kreativitet politik televizave dëndose, sepse për kundër kapaciteteve të mira që i kam brenda vetës, sigur në dështoj që dy iniciativat saja, dy projektet saja kanë dështu, dhe tashti mund gjenë gjithmonë arsyetim për thonë që nuk kanë dështu për këtë, po për atjetë në dështu me radhë, po menoj që në fund fundit, dikush diken po e trahton, dikush për ndjeti trahtuar, dhe tashti, kjo mund të kuptohet për shembull lëvizja e Donikës si një lëvizje normale ose simptomatike që ju po e quni sepse nuk ka qëndru mirë. Kaja duhet me thonë që nga zgjedhjet e fundit, po jo nështë vetëm zgjedhjet e fundit, shumë nga eksponentë të rëndësishëm përfshirë këtu edhe Blerim Shalën edhe Meliate Termkollin, disa eksponentë tjerë janë janë marginalizuar, po sikur janë distancuar Besnik Tahiri, Bërim Ramadani, tash edhe Donika, dhe kjo po i bjen sikur këta po bartin një mesazh që OK-ja nuk është mirë. Dhe tash televizia Donikës të vendosja kjo mund tjetë për qëllimet të bindjeve të saja personale, po me gjithatë ka një element, ka elementet cilat tash ti tradhtin është në fjallë e ranë, po me gjithatë pra kë nuk është e letë kjo. Dhe si tjilë nuk du të kuptohet si e letë, sepse dikush i cili ka besu i da lëftua në kohën matë keqe, po të largohet, dhe pse po të largohet, po të thotë që ti ja ki huqë në proces, që në fakt ata po thonë që njëse ja kemi huqë i mi akuma që aty. Diçka ekziston aty në mes, po të cilat dy palë që kërë përkursin që mos me thonë ata. Po harxohet shumë energji duke u tentu që të identifikohet fajtori për këtë prishjen e madhe dhe po përdorën edhe fjallë të rënda, përfshi tradhti, braktisje, koketim e pushtetin, flirtim, gjërat në gjashme, në kjo është njëra anë, anë tjetër me daljes është që të dy palë dalin publikisht i bëjmë ftesa njëra tjetërës që të bashkohen edhe në proteste edhe në aktivitetet tjera, edhe fakti të retrës që s'ka pas takime prej fundit marsit. Po, po e nisi prej Vlanit edhe një herë, përshkak se kom qenë pjesë atyre takimeve gjatë gjithë kohës edhe procesit në për cilin kemi kalu edhe realisht kemi dalë të tronditur, jo vetë si opozit, po edhe si shoqëri, apo se kanë qenë 6 muaj, kur ka pas një ëndër për ndryshim, edhe kur qytetarët e Kosovës kanë festu për atë ndryshim, pavarësisht partive politike, Prishtina është mbush me njerëz dhe kanë festu se PDK-ja po shkon në opozit. Ky ka qenë ai momenti i parë i gëzimit që shteti po çkapet. Edhe kemi qenë gjithë bashk në një bashkëpunim ku vetë vendosja edhe atëherë nuk ka folë për pozita ose për poste. Do të thotë kanë qenë për tej interesit personal televizjes dhe në shërbim të interesit të përgjithshëm që kanë nënkuptu ndryshim. Dhe kjo është për të respektu. Tash kush ka qenë fajtore, kush jo, prap po thëmë, na kemi folë edhe kush ka shku me PDK-në, edhe sa po i duhet a i pushtet me PDK-së atyre të cilet atëherë kanë shku, edhe cilat kanë qenë pasojat për Kosovën, edhe, dhe më thonë, ato jemi të vëdishëm krejt, apo, do të thëtë, sot, Isa Mustafës nuk i duhet posti kryministrit në nivelin e të cilin e ka siel partin për mes këti partneriteti me PDK-në, nuk i duhet, definitivisht nuk i duhet, ka qenë gabim shumë i madhë, joshja për postin e kryministrit, për me mri LDK-ja ku është sot, për mes dhe për shkak të Isa Mustafës. Vetë vendosja dhe aso kohë e ka majta të qëndrimin që të qëndrojmë bashk, të adërgojmë PDK në opozit, me qëllim që të abojmë dryshimin. Dhe nuk ka qenë pjesë ndarjes se pozitave dhe posteve. Këtu jemi dëshmitarë gjithë se s'ka qenë, ka qëndru jashtë asaj, ka folë për parime, edhe për ndryshim, edhe për një koncept. Parimet cilat në gjithë rrugtimin e saj politik, pavarësisht metodave që shumë herë nuk kanë qenë estetike dhe në shtas nga kanë pëlqy, në fund fundit, në një moment caktum jemi pajtu gjithë që konceptet e tyre pas kanë qenë të drejta, sepse kur ata e kanë kundërshtu dialogu, na të gjithë kemë konsideru që është një kërkes radikale, na prishën bashkësia ndërkomtare, ku me di që ka komendohë në Kosovë, po cili është sot rezultati ati dialogu. Na sot po kemi pasoja prej një dialogu i cili s'ka pas parime ose platformë para prake. Nëse nuk ka pas platformë dhe është dialogu keshë, do thot që dialogu si proces është gabim. Do thot që konceptin të cilin ata e kanë mbrojt, edhe shpesher e kanë mbrojt për te të mundshmes, kur ndoshta dhe s'kan pas fare për krahin shoqëri, po del se ka qeni drejt. E kanë zjedh rrugën matë fështirë, mirë po del që kanë pas të drejt. Sot, kur po e shohem ku jemi, po del që kanë pas të drejt. Privatizimin, për shembull, kur e kanë kundërshtu, jonë qujt
të majte, a ne jek, ne jes, po donje, me loj-loj cilësime, mirë po po del sot, që na i kemi me mira punëtor që kanë bet pa pun, që ata që kanë përfitu prej privatizimit jonë kryesisht politikanë të përfshim me mafi, me kriminalitet e me korupcion, edhe që ajo që ka humbë në këtë vend prej ati procesit privatizimit është Kosova dhe njerës të soj. Në më thonë, ata nuk e kanë kundërshtu si proces, po e pas kanë kundërshtu si mënyrë që shpondodhë. Dhe thotë, nuk ka qenë veç metodologjia driton, e cila ka mujtë në momente caktume edhe s'na ka pelqy, po ka qenë koncepti, këmbgulësia edhe kontinuiteti i cili sot e konfirmon që kam pas të drejtë. Një zhurmë po dëgjohet, s'po di... Po Sigal Prishtina është kampion i Ligës Ballkanike. Në rregull. Edhe ki fishek zjarë, ja. Do thot, konceptet edhe konsistenca ja kanë dhënë të drejten e asaj që sot Dugi po e thot që e kanë majt një farforme flamurin e opozitet gjatë gjithë kohës në Kosovë. Për deri sot të tjeret, kemi kalu në për procese jo fort konsistente, po flasë këtu sidomos për periudhën 2010-2013, për të gjithë, për të cilën të gjithë jemi të vedishëm se si ka qenë. Dhe përmbylli, nuk do të asgjasë. Kemi kalu të vani, ajo që është njëfë si vanë, do thëtë vetëvendosi alianës dhe nismë, unë kom besu fuqishëm që do t'jemi bashkë në një alternativë. Kom investu, krejt qka kom mujtë me investu si deputete, që me mbrita alternativa dhe të lista e përbashkët. Ato nuk e më shefi. Kom konsideru që nuk bëhet fjallë për një ndryshim të figurave në qeveri, po bëhet fjallë për një ndryshim dhe një koncept ndryshe të qeverisjes në Kosovë, që është i domosdoshëm dhe besoj që po pajtomi gjithë, dhe kom besu që për te i dalimeve do të mbrim që ato identitetet politike, në fakt të sakrifikojmë kushtimisht, po thonë, sepse kur ju keni një kauz, sigurisht që edhe identitetet politike dhe dalimet që i keni të i kalohen për të realizu kauzën. Se kauza është me madhe se subjektet politike veç e veç. Dhe ndoshta unë sot mëj me t'inglu për te mundësive reale që mund zbatohen në këte konstalacion, por unë kom besu që ne do t'kemi një alternativë, ku do t'jene edhe shoqëria civile, ku do t'jene edhe personalitete të cilat kanë mundësi me kontribu në këtë proces të ndryshimit thelpsor të mënyrës qeverisjes në vend, ku do t'i tejkalojmë të gjitha dallimet dhe do t'jemi bashkë në një list të përbashkët. E cila, si pas të gjitha, veç, po kom të shire dhe këto me specifiku, si pas të gjitha sondajëve që ju në kry, na kemi dalë mbi 40%, ende pa ndodhë zgjedhjet, ende pa ndodhë oferta për mes alternatives, ende pa u finalizu lista. Do të thotë pa dyshim që me këta alternativë ne do të ishim të paret dhe do të ndodhë të ndryshimi. A e konsideroni që kjo shansë është kumë tashmë? Realisht, e dyta, a ka mundur që të shpëtohet ky koncept për alternativë nëse i shndru forma edhe jo përmbajtja. Kur po flasë për formën, po flasë i den, a është prezentu kjo si një subjekt i ri politik, si një strukturë krejtësisht e re për mbi të cilën është doshë që të shkrien këto trija, apo thjesht nëse forma i shndru edhe kauza kish me të njëta, kish mujtë mu shpëtu ideja. Absolut jo, për kundra zi ka pas një kërkes, ka pas një kërkes filestore, ka pas një kërkes filestore nga alianca, është përkrah nga nisma dhe vetëvendosja e fundit ka pranu për me kalu në këtë fazë, e cila na qënë drejt listës përbashkët, për shkak të dalimeve të cilat egzistojnë. Mirë po, kur kemi diskutu dhe jemi pajtu, atëherë ka në ardhë me alternativë si propozim që absolut nuk është subjekt i ri politik, po është një bashkim, një ombrell, ashtu si që ka ndodhë jashtë, sepse ne kur kemi qenë brenda, duke rezistu, kemi rezistu si deputet të opozites, por kur kemi rezistu jashtë në protesta, ato kanë qenë protesta gjithë populore, aty ka pasë qytetarë nga LDK-ja, nga PDK-ja, njerës të cilet nuk i takojnë asë një subjekti politik, njerës të cilet kanë abstenu me vite tëra skandalën zgjedhje fare, sepse kanë po mundësin për ndryshim.
Na kanë thonë fshatra në për takime, jemi lodhë prej partive, po masi ju i një kështu bashk, ne do t'jemi me ju. Do thotë, është kriju një andër që Kosova mundet me ndryshu për mes kësaj alternative dhe është prish edhe është një zhgenim të qytetartë, i përsëritur brenda disa viteve, 2 ose 3 herë, edhe kjo nuk është mirë, është jashtëzakonisht e dëmshme. Mendoj që tani, në këtë moment kur po flasim, dalja me shpjegime që ne nuk kemi vija të kuqe për asnjë subjekt politik, një farë forme e konfirmon dyshimin tim dhe vazhdimin me vetëvendosjen, sepse të tjiret nuk pas kam vija të kuqe, kundër atyre për të cilet ne po i thrasim me mira qytetar, po i quim regjim, edhe janë regjim, edhe po ju thojmë delnim protest, sepse po dojmë erdzu regjimin, për të konfirmu mas 2 minutav që nuk kemi vija të kuqe pas gjedhjeve. Kjo nuk është në regull. Për botkuptimet e mija nuk është kështo. Konsideroj, kom konsideru gjatë gjithë kohës, se ndryshimin do të nëse PDK-ja, edhe kjo nuk është personale, në nuk po flasim personalisht për asë kënd, po flasim për një subjekt i cili është për gjecë, kryesor, për të këqijat, të cilat po i ndodhin këti vendi, për raportet skandaloze të cilat po vinë Kosovë, vazhdimësi, edhe për përditshmërinë tonë, të cilën po e përjetojmë ditë pas dite, për shkak të dështimeve të mëdha të mënyrës se si këta e kanë qeveris vendin. Edhe nuk mundesh me thonë, na, po bohemi bashk me i rëdzu, ndërko që nuk jemi të gatshëm me ndërtu diçka të re, po s'kemi vijat ku që me vazhdu qeverisjen me ta. Sa atëherë, cila është arsyja që ne po bohemi një revolucion, se me non janar ka qenë në Prishtin protesta ma e ma dhe të pakten që mund kujtohet ndo njëherë. A është rasti humbur, kretë kjo moment, kretë kjo inercion opozitar edhe me faktin që zgjedhjet nuk janë askun horizont edhe pse flitet shumë për to, a i bjen kjo që prap ka sa dush ko për rigrupim edhe për këtë inkuadrimin e shoqëri civili për cilin shumë flitet edhe për eventualisht rikonsolidim të partive me që nuk po flasim për diçka që është afër. Po kjo punë është krejtë që shja bën vetit. Nëse kjo shesni me ndonë, edhe nëse këto parti politike me ndonë që ka kohë, atëherë ka. Nëse kjo shesni me ndonë që s'ka kohë, atëherë ndërmerë veprime. Me veprime në nënkuptën? Me veprime në nënkuptëj që për shambull nëse kishë egzistu këso përjetimi kritik, ose këso përjetimi të themi ekstrem i fatkecis populore, që përshkaktohet prej pushtetit, po që se kishë egzistu këso përjetimi edhe reagimet partijake kishin qenë tjera. Fakti që opozita erdhë në situatë të rimendimit vetë për mes bindjeve të ndryshme, të regon që ndoshta, s'paku një pjesë saj, situatën e sotme nuk e përjeton aqë dramatike edhe nuk e përjeton aqë tragike. Fakti që kur gjosë ndodhi asë në shoqni, ka shiktu në nxarjeve, të regon që asë kjo shëqni nuk e përjetën gjendjen të në kemi ashtë dramatike edhe ashtë tragike. Pra, me gjitha të këtu bëhet fjallë për diçka që së mund është mi shtymë me zërë. Oshtë parapëlqy që ky pushtet të ndryshohet sa ma shpejt. Oshtë parapëlqy. Kjo ka qenë do shta edhe një prej bazave të mendimit politik të opozitës. Mirë për tash përshjet që ajo nuk ka qenë bazë e mendimit politik të krejtë subjekteve opozitore, po ndoshta ka qenë bazë e mendimit e një subjekti opozitor, në këtë rast është vetëvendosja. Edhe, mirë po vetëvendosja, vazhdojnë mi mbajt atë kurs, vazhdojnë mi mbajt atë bindje, po duket që atë bindje tash e tutje duhet me e bartë vetë, ose eventualisht me me përpjekjen me jetësu konceptin e vetë të alternatives qeverise, ku me sigurit do të kyqen edhe njerëz persona dhe personalitete jo partijake publike. Që në veti, mande e fillon me ndërtu një bërthom të një loj të opozitës të themi që i del prej suazave ekskluzive partijake, edhe mundet mu shëndru në diçka që ndoshta nesër, shëndruot në një entitet matë malë. Mirë po, dramaticitetin e situatës, njeriu nuk mundet me e vendosë
individualisht si mas dëshirës. Une personalisht mendoj që ne jetojmë situatë rëndë. Mirë po, kjo s'do me thonë që bindjet e mija i ndonë dhe spektri politik. Qush po e shohë une prej mënyrës qush po zhvillohet diskursi politik në vend dhe publik, me gjithate nuk ekziston ndonjë sens, ndonjë dëshirë e madhe për ndryshimet shpejta. Tash, me mendu kështu të themi ma taktikisht. Kom frikë që ma mirë kishte me qenë zgjedhjet e parakoshme mi shkaktu mos marveshjet partijake dhe presionit partijake, se sa zgjedhjet e parakoshme mi shkaktu disa fenomene që shkaktohen për te kufive të Kosovës. Unë jam i prirur të mendoj që na do të kemi zgjedhjet e parakoshme për arsye të shumta, jo vetëm për arsye pse opozita ose për shembull të marrim pse vetëvendosja insiston, po ka shumë situata të cilat do të rëndojnë mbi këtë vend, ashtu që kjo qeveritë mos mund ta përfundon mandatin në afat rregull. Pra, situatat e tilla do të na shkaktojnë probleme ose do të na prodhojnë gjendje shoqënore pak më të ronda mu ka përdi. Ndoshta kishte me qenë shumë më fair, po të kishte një farloj të daljes në zgjedhje për shkak të mosmarrveshjeve partijake, që do të nënkuptonte një proces normal politik, se sa që na nesër të detyrohem për faktin që situata çfarë mund të jetë për shembull gjykata speciale ta sjell skenën politike në aso gjendje, saqë edhe zgjedhjet e parakoshme, edhe këto rimendime, reformime, rigrupime të shkaktohen jo si cilësi shoqënore, po të shkaktohen si pasoja, të shkaktohen do të thotë si një e keqe e domosdoshme. Pra, unë mendoj personalisht që pavarësisht krejt dallimeve që janë ka ndodhin sot, gjendja politike në cilën na po kalojmë duhet të shikohet si diçka e shëndetshme. Këto debate që po zhvillohen janë debate të cilat nuk janë zhvilluar kur në historinë tonë politike. Këto edhe marrin kohë edhe marrin mund, edhe natyrisht krijojnë edhe situatat nervoze, mirë po janë debate që duhet të tejkalohen. Njerëzit edhe organizatat politike duhet ta shohin a merren vesh me zveti, nëse po, ku merren vesh, edhe nëse jo, ku nuk merren vesh. Diskutimet çfarë janë, diskutimet ideologjike duhet të zhvillohen. Pavarësisht pse njerëzit e na, ose një pjesë e konsiderueshme e subjekteve politike, diskutimet ideologjike i konsiderojnë të panevojshme edhe të kaluara. Pra te na folet për poste, edhe folet për funksione publike, e nuk folet për vijat ideologjike të subjektit, me qenë se për ideologji thojnë mos folë kërkush, që për mu është një paradoks edhe një anomalie të mërshme, do të thotë çdo qëndrim shoqënor në një mënyrë ty të rreshton ka një lloj ideologjisë, është e pamundshme mos mund diskutu këto gjëra. Edhe krejt këto diskutime të rënda, mirë po transishme, nuk janë diskutu me dekadat e na. Edhe sot ndodhem në situata kur ky opinion publik, një pjesë e tij bjen depresioni, i bjen fikte që s'ka më opozite, një pjesë e tij shkon krijon situata triumfit, çapi, shef fitum na. Po asë njëna pjesë nuk o ka e mërë vesh një send. Që na ndodhëm i tash në një proces të edukimit vetë vetës. Gjdo parti politike, gjdo person i angazhum politikisht e sheh vetën në perspektiv, e sheh ku është në raport me tjetrin, e sheh ku është tjetrin në raport me te, e sheh me kënd shkon zemra, me kënd ki qef me qenë bashk, me kënd ty të flenë me qenë bashk, e jo me kënë duhet, ose ti me ndonë që duhet të jesh bashkë. Deri sot, ato lealitetet partijake, përkatsit partijake, unë me ndonë jënë shku në mënyra shumë të pashën detshme, jënë shku dorën zemër në mënyra shumë politikisht pa natyrshme. Rajonale, fisnore, lealitetet klanore, që unë me ndonë që në fatë gjatë jënë të pa mundshme, mu mirë mbojtë. Mune mendoj që kemi fillu me hy në situatë kur njerëzit fillojnë mu organizu politikisht varsisht prej bindjeve që i flajnë me njëni tjetëri. Mune mendoj që Donika është një rast tipik i cili në një mënyrë e shënën fillimin e një periude kur njerëzit bindjet e veta politike
i lidhin me ata me cilët ja omer mendja që kanë më shumë gjërat për bashkëta edhe kanë synimet për bashkëta. Partit, si kurse edhe kombet moderne, jonë komunitete të bindjeve, komunitetet opinioneve. Partia është një grupi njerëzve që mendën njësej, për që të është parti politike. Një grupi bashkë mendimtarve e kryon një parti politike. Problemi është që në për parti në histori primitive politike, çfarë e kemi na, lojalitetet partijake nuk janë ndërtu mbi bashkë mendime dhe mbi bindje, po janë ndërtu mbi cilësi tjera. Ato cilësi tjera kanë vlejt, deri sa na kemi jetu në kushte që kanë qenë krejtësisht të pa përputhshme dhe të pa imagjinueshme, dhunë, terror, shtypje, të lloj-llojshme, andaj karshi aty në situatave, çdo përbashkim ka qenë edhe i dëshirueshëm, edhe i vetkuptueshëm. Rajonal, klasor, familjar, nuk ka lidhje me qenë se karshia në mikut të drejt për drejt nuk është marë parasysh. Sot nuk ekzistojmë situatë tjilë. Na jemi të paknaqur shumë me mënyrën që na e udhëheqim shtetin tonë. Jemi të paknaqur shumë me mënyrën që pushteti aktual e udhëheq shtetin. Mirë, po s'do të thotë që njerëz janë ka vritë në rrugëve, edhe s'do të thotë që ka vrasje masive anë kënd vendit. Pra nuk është situatë tillë kur ti duash të përbashkohesh me tjetrin me çdo kusht, kur pavarësisht bindjeve tona me rëndësi është që na mlën një flamur. Në atë situatë... Në atë situatë nuk jemi edhe s'do t'jemi mu. Që nuk do të thëtë që këto diskutimet serioze, bindjeve të bashkëmendimeve nuk duhet zhvillohen. Pra, jemi në një... Une që shto e shohë, ndodhemi në një periudhë të rëndë të edukimit të vetvetes edhe të krijimit të përvojës. Në këtë situatë, unë mendoj që organizata si vetvendosja është më e pajisuna, për faktin që ajo është originalisht një organizatë krijuar prej bindjeve e jo prej rajoneve e realiteteve tjera. Kështu që mendoj që natyrisht unë të arspëdu këtu me e shëndru krejt këtë bisedë në një lavë të për vetvendosjen. Mirë po, prej gjitha organizatave ajo dalën për mënyrën që është themelu. Është themelu mbi bindje, është mbet organizatë e tillë, edhe në një mënyrë është ndru në një pioner të periudhës që vjen. Këto parti tjera kanë me pas telashe shumë matë mëdha në reformim edhe transformim. Me qenë se periudha që jo ka vjen politike në Kosovë, gjithmonë do t'i organizon njerës ma shumë e ma shumë rrëth bindjeve e shumë ma pak rrëth personaliteteve, rrëth familjeve e rrëth rajoneve. Për që to mendoj që edhepse në situatë që ndodhëm i vetëvendosja shrijet në sy shumë kritik, si koncept politik, unë mendoj që ajo është organizat me tendencë ngritjeje edhe me tendencë popularizimi. Ndërkohë që tjerat, pavarësisht shifrave që i kanë sët, duke që i kanë tendencë rënjeje edhe depopularizimi. Nëse e marim të sakt këtë që Dugi po thotë, një komponent është themelore, kondicioni. Njerëzve do t'ju nevojitët shumë kondicion që t'kalojnë në përkret këtë metamorfoz, duke supozu që brezi që po vjen i ka këto ide, edhe ndryshimi madhë politik do t'vjen vetë vetë ju. Për ndryshet do t'i imponohet, e kur po them imponim, atës që Dugi e tha gjykata speciali është një prej mënyrave të ndryshimit të njerëzve, ose të ndrimit të tyre dhe ndryshimit të skenës politike si koncept. Në fakt, sikur ka një tendencë të për të kryu perceptimi që vetë vendosja ka metë në opozita të dyja kanë shku me pushtetin. Unë s'kam këtë mendim. Nuk kam këtë mendim, unë kam mendimin që është nda opozita, kauzat cilat janë thirë po vazhdojnë të jenë të njëta, por janë nda për çështjet cilat të dy partë për japin arsye të ndryshme. Vetëvendosja asnjëherë nuk po thotë që s'u pajtuan për alternativën qeverisë. Vetëvendosja po thotë që po koketojnë dhe po flirtojnë. Ndërkohë që AK-ja dhe Nisma thonë që na nuk jemi me ata për shkak që ata deshten me na fut me një trup të ri politik që në fakt gati që subordinoheshin ata nga vetëvendosja. Ose them kishte një tendencë mbi sundimi ose mbi vendosje në kuadrët asaj. Që më tepër duket kjo. Në fakt, më bindë se për mua janë... Në fakt, e di që e gilizu alternativën, është si pas teje bazë për, ajde s'po them subjekt të ri, po organizëm të ri politik që do të kishte do kompetencat bivendosu në ndaj këtyre tjere? Absolutisht po, nëse dikush menon që duhet të ketë një alternativë të rejtë qeverisë e cila
krijon organe drejtuese, këshill të përgjithshëm, zëdhënës të ri e këtë shumë e radhë, atëherë ku është këshill i përgjithshëm i partisë politike caktuar? Ku është organi drejtues i partisë politike caktuar? Ti atëherë je ka dhënë me një parti politike e pavarur, e cila konsideron që është e pavarur, po dhënë me minimizuar rëndësinë e saj dhe po dhënë me fuzionu ose me asimilu me një organizëm të ri politik, me një trup të ri politik, që unë alternativën qeverisë nuk e shoh si program. Aty krijoi një mekanizëm i ri, një strukturë e re politike. Këtë vend që është e llojit veçantë, sigur shumë gjëra që ne i kemi të llojit veçantë. Dhe aty definitivisht unë mendoj që partitë politike si AK-ja dhe Nisma i kanë filluar me uni keq sepse kanë konsideruar që aty kanë mund të jenë të mbisunduara. Dikush thotë po jo, aty ku për shembull kanë qenë tre të AK-s, tre të Nismës. Po kanë qenë aty edhe tre të shoqënisë civile, që në faktu nuk e di si është përzgjedhja për ata njerëz. Kush janë ata njerëz që përfaqësojnë shoqënin civile? Dhe tash që i bjen, që i bjen bashkë lehtë. Edhe si formulë besoj e gabueshme. Dhe si e tillë unë mendoj që këtu vetë vendosja më lejo të ngrisë hipoteza, ka menduar në disa personalitete të cilat ajo vetë zgjell. Dhe që në fakt i bjen se i merr edhe tre shoqëni civile, i bjen se vetë vendosja më i pas 6 më pas. Dhe tre vetë vendosë, dhe tre AK-ja. Edhe madje dhe zëdhënës, është menuar që t'i takoj një pjestari të shoqënisë civile. Dhe krejt kjo, dhe honë është pas një loj perfide, shumë hire me ndume, që unë jo rrallë herë thamë që ajo lëvizje për fatin e kjesë, menoj kapacitetin potencialin e vetë që e ka, e ka drejtu në drejtim të gabuar, se po ta kishtë në drejtimin e duen, do t'ishtë shpëtim për Kosovën, dhe si tilë, unë menoj unë që është në drejtimin e gabuar. Gjithë një si pas mje. Sepse po them, mënyra se si ka zgjedhë me ju qasta, shakës dhe nismës, kjo është e papranushme. Absolutisht është e papranushme. Ta është, për thonë që sonë ndëgjuva me përmendit do një këna në disa fenomene negative që ka ndodhë këtë shoqëni, që vërtet meritojnë kundërshtim kritika që ne i bëjmë përthuaj se përshdo natë. Dhe nëse spëdu me hynë natë to elemente. Por, për shemëll, imunitetin dhe i shtabit milionerve nuk është ashtë as vetë vendosja. Sepse e pa, do me thonë, ka edhe antarë të televizive vetë vendosit, cilat edhe matë proces për privatizimit që ju përthuni kishin pas abuzu. Po e morëm vesh ta zhvën, po ja që po e morëm vesh. E dyta, për shemëll, unë ju ma i menë shumë juve sa shumë e keni kritiku vetë vendosë. Për shemëll, ju kujtuat kër i thonit Greu Konjufës që po dëni shamijat me na ishtin Kosovë, me mblu Kosovën me shamija. Sepse pa të nikët, pa të ndalë nga seanca për mës me votu. Dhe ju atëheri thonit se ju po koketoni me një bashkësi caktuar të njerëzve, sepse po dëni me mblu me shamija Kosovën. Kër folin ata për Mitrovicën, ju i thonit që ju keni qasje populiste, patriotike, kjo qasje ju. Ndërko, edhe në aspektin tjetër, ata ka një ideologi të majtë. Vetë vendosë, AK-ja ka qenë parti politike e qendrës gjallë dhe vazhdo në tjetë. Dhe ta është një kur njeri transformohet ka të shpejtë, atër besomni që une ka njerë kam shtirë me i besu shumë parimeve, me gjithë respektin që kam për juve, por ka njerë mendoj që ka njerë sigur mbivalon interesi personalë. Dhe jo parimet, dhe jo idet, dhe jo konceptet. Sepse, unë këmë thonë, vishë Kosovë ndodhë që ti të bishë më romë një majtë dhe që është më gjësit gjatë. O për shkak se... Aspektin ideologik. Njerëzit cilë të janë të majtë... Për shambull, e ka morë shambull disa herë për shkak edhe shpenda metin. Mas mund të ndëgjoja me atë ligjërim, se si shamsu me ndëgjua edhe sa ishte pjesë e ferit. Më dush mja njohë të drejtën evoluimit. Për ta është në fakt në politik është një element shumë tjetër i rëndësishëm që vlerësohet, njërë është konsistenca që ndryme. Ta është nëse ti evoluon shumë shpesh, domthon mrena një kohë të shkurt, më pas s'ka të bëjmë me integritetin e politikanit me nejon. Nuk është një person keqësisht i parëndësishëm, një person i jetës publike i cili mirët me to. Pra ndaj them, është sot, ta është unë do doja shumë të i besoja saj që farë Zoti Gëroni për thotë që është faza vërtet e mirë që ne ta rimendojmë edhe politikë bërjen, të rimendojmë edhe tër politikën ose konceptin e politikën në Kosovë, bërti do të dëshiroj atë. Nuk jemi sigur që kemi fillu ose jemi në fazën e tjilë, sepse asnjo prej temave të cilat Kosova sot vuan nga këtë qeverisje, nuk ne janë ofru alternativa tjera qeverisje nga kush do qofte. Ne janë ofru vetëm kundërshti. Kjo s'ban edhe unë që s'gazlo cjeltë, po kjo s'ka me u bo. Po qysh ka me u bo? A nuk e di.
Dhe tashti, kur ti e shef, që ty mungon alternativa, tashti po e marrë nocion alternativa, po, po them solucionet, mundësi tjera zgjidhëse të problemeve. Sikur nuk më jep shpresë që dikush këtë vend ka fillu me fut koncepte të reja të rimendimit politikës Kosovë dhe politikë bërës Kosovë. Por sikur dikush, po më kryon për shtypin që po provon me shfrytzu temat me elementet vogla ose të mdha nacionaliste, që më pas, cili është ideja, me ardhmë pushtet. Dvijon dhe më pas që të regojon se cilat janë konceptet e mija dhe të mira të qeverisjes e kështu me radhë. Standardet cilat i pa të vendos qysh në start, bloku opozitar, që në fakt si kam besu që nga fillimi, sepse i dija që vetë binë këto standarde, sepse nuk ja rrinë as vetë. Më kanë të regu që këta standardet i vendosin për të thonë sikur a e thonja e hoxalarve që dhëtë, bani çfarë tha mund, po mos bani çfarë bajon. Dhe ky është koncepti që unë po e shoh politikë bërën për fatin e keq, pa përjashtim. Pa përjashtim. Do doja shumë të shifja ide të reja, njerëz të ri, koncepte të reja, jo vetëm në mosh, po me koncepte të reja të cilat do të japin fund këtij mentaliteti të bërjes politikë në Kosovë, unë nuk po e shoh. Dhe kur po dhe ideja e fundit që po duhet të thonë për këtë pjesë është mos t'i ndëgjojmë këto fjalë vjet të kuqes, o nuk ka në Kosovë vjet kuqen. Prej kërkuj, ndaj askuj. Sepse unë jam ka i shohë, unë përshamu dhe kam pare Gjep Selimin prej UÇK-s, NAK-ë, PAK-ës, në vetë vendosje, tash për nadel, jo shta milionera, vjo aty, që aty është aji. Si tilë, kush kuj me i vendosë vjetë kuqe? Kush kuj? Mrena lojt, mrena sojt? Pra ndaj, ta mendojmë të evoluojmë në aspektin e emancipimit mendimit politik, po jo me vjetë kuqe, absolutisht jo, sepse nuk e kemi zgjidhjen tjetër, absolutisht jo, e kemi dikun të provu me gjetë, a do të mundemi me gjetë, nuk e di. Realisht, në fakt, edhe në përdorim terminologjis, shihet një prej dalimeve kryesore konceptuale, dhe më pas do t'i rritë përgjigjeni në këtë që drejtoni dhe Dugi thanë, nërmjet ndrimit edhe rrëzimit të qeverisë, edhe mënyrën se si artikulohet edhe platforma edhe ideja për të zhvillu politik ka dalime konceptuale edhe nëse ka nevoj për ndrim mentaliteti është temë për debatë edhe është ajo që merë ko, mirë po nevoja imanente, si pas jush është rëzimi i qeverisë në anën tjetër shumë ma shumë po flitet për ndrim të spoku të OAK edhe nisma. Jënë dy qështje. E para, nuk konsideroj që është dashtë me pas një fobi të tilë prej alternatives, për shkak se nuk ka pas tendencë për dominim asë në listë për kundrazi, është vetëvendosja që ka ofru numrin e njëjtë kandidatve, 50-50, për te i faktit se kam pas gati dy fish ma shumë deputet. Do thotë, kjo flet që nuk ka pas tendencë për me sundu, se kur ju jeni ose me dominu në list, sepse kur ju jeni të gatshëm për te gjdo kriteri, me lëshu pe, edhe me pranu, me qenë list barabart, me dikon që është dy fish ma i vogël, kjo nuk të regon për pjekje për me dominu, po të regon për pjekje dhe tolerancë që për te padrejtsis, sepse kjo është e padrejt, apo nuk është do tëtë, nuk është e drejt. Një ndarje t'ilë nuk paracet forcën reale të subjekteve politike, por ka paracit në këtë rast një gatishmëri dhe vullnet nga ona VV-s që të toleroj edhe me këtë rast një që shka bodhen vlan, veç me shku për te asaj ku jemi sot, kundërshtimit të dy marveshjeve po se po, rëzimit të qeveris po se po, po kalimit në një fazë të re që është ndërtimi i një alternative të re qeverise. Se që nuk është e logjikshme me u përpjek derin vetë mohem, me shku 400 aktivist në burg për një periud shkurt kohore, njerës të cilët për te reales përpichen dhe besojnë në ndryshim këtë vend, edhe në fund me armë ju thonë për bashkëpunimin para zgjëdhor pajtohme, po në bashkëpunimin pas zgjëdhor ne nuk kemi vijat kuqe. Kjo është krejt në kundërshtim me kauzen, botkuptimet dhe konceptet në cilat jemi nisë. Tashti ajon të drejta apo të pa drejta e dëshmon koha. Na do të shofim tardmen, do shta unë po gaboj, do shta s'kom të drejt, mirë po në tardmen do të shofim se kush ka pas të drejt me këte qëndrim.
Sa i përket qëndrimeve të mia, sigurisht që kur je në një subjekt politik, ti e jap maksimumin me realizu konceptin, agenden, bileon si natyr nuk di me nejt në mes, dhe prej mandatit par si deputete 2008-ën, po edhe ma herët si aktiviste prej 2003-2004-ës e kom don maksimumin. Edhe si jam pishman, sepse kur mer një përgjithsi, ti dush mos me qëndru në mes. Po e jap maksimumin, njërë që ideja jote, botkuptime tua dhe puna jote me sjell rezultate. Kështu duhet jetë. Ta shti sa kom bëri, ajo prapë është për të diskutuar. Nuk ka kur gjo personale, sepse po tishte personale, unë ja kësha bo si Isa Mustafa, kësha shku më pushtet. Po unë e kom zjedh rrugën matë fështir, rrugën matë gjatë, mirë po konsideroj që e kom zjedh rrugën e drejtë. Realisht, në kuptimin e pozitave, posteve, privilegjeve, unë jom këthyn zero. I kom shu të gjitha privilegjet, të gjitha postet dhe jom këthyn zero. Dhe kjo nuk është për interesa personale, nuk është. Në tonë është krejt për koncepteve, për besim të cilën nuk umdo është me të radhëtu. A ka hapsir ende me vazhdu, ishdashtë edhe shumë besim, shumë besnikri, shumë dëshmi, që edhe ai bashkëpunimi pas zgjedhor do të funksionon, pas këtyre deklaratave të cilat ndodhen në këtë fazë. Realisht është kogja shumë pun e kryme në kuptimin që kur ju thoni pas gjithave që ka ndodhë dhe kur shijet fajtori, që deri në fazën e zgjedhjeve ne jemi bashkë, janë marrëveshjet dhe kauzat, jemi bashkë për me rrëzu qeverin, po për ndërtim është diskutabile, atëherë dhe fuqia e veprimit tonë zbehet, sepse për me mbrin e këtë pikë, për ndryshim, neve na duhet një përkraje gjithë populore, sepse sidomos PDK-ja e ka fuqin e pareve, e ka ndikimin, e ka kontrolin, e ka kapjen e shtetit, do thotë nuk është e letë me fitu mbi dikon që në një form i ka instalu rajt thellë ma thellë që sa ko, ma djelën kohën kur ka qenë në opozit. Dhe kjo ka kërku një bashkëpunim matë madhë, të shë unë spodia po kuptohëna, dhe thëtë, për te asaj që është një identitet partijak. Na, po e bëj një krahasim tjetër, kur kemi qenë bashkë në grupin e grave deputete, po e bëjë një krasim, në një përjullë caktu me kohore, i kemi te i kalu identitetet politike dhe partijake, sepse ka qenë një kauz për cilën na jemi dediku dhe jemi përcaktu. Dhe shumë shpesh kemi dalë në kundërshtim me partit tona politike për një diçka që ka qenë me e modhe. Në këtë rast, është shumë me e modhe, është Kosova, qytetarët, interesi dhe nevoja për ndryshim. Dhe nëse ti kapesh dhe thu, jo se jo kini ideologji socialdemokrate, e na jemi qendrës e djathë, ndërko që profilizimi partive politike në Kosovë përveç vetëvendosjes nuk është fare, sepse asë njëra nga këto partit në programet e tyre ose në zbatimin gjatë qeverisjes nuk ka të regu ndo një profilizim të sakt, për me tepër kur Kosova në vazhdimësi kalon në për kriza dhe është krejt dytësore qështja e zbatimit të sakt të programeve në këte kuptim të profilizimit. Kur në Gjermani në momente caktume bëhen bashk në politika caktume programore e majtë dhe djathë, atëherë na në Kosovë me insistu që kjo po në dalon është jo reale, është e pavërtet, neve mundet me në dalu shumë gjona, mundet me në dalu brezat, sepse egziston një brez i ri, frymen e këti brezi pa dyshim që e bardë vetëvendosja, me këto besoj po pajtomi gjithë, mundet me në ndalu e kaluara, e cila është theksu edhe në deklaratat ndryshme edhe në misionet ndryshme që vim, do thëtë, nga rend të ndryshme ose e kaluar ndryshme, po me thonë që kemi te për shumë dalime në kuptimin e profileve dhe programeve, përderi sa parti tona është thonë me mira herë që janë te për pak të profilizume, se s'kemi mbri enda në atë fazë, është jo reale. është jo reale, aden. Po në fakt, zënje Donik, tash sekretari ju i partisë, Dardan Vulliçaj, dikun për 70 vjetë unë i di që ish kryetarin tani ka qujtë Haraqegji, pjestarët krimit organizum, dhe ti ki pas kryetar ato. Dhe tash të shkën të një subjekt politik që kryetari ju ka qenë Haraqegji, ka qenë pjestarët krimit organizum. Dhe ta është të minionën pali e bon,
tashti kundër dikujt je, dikush ndihet i tradhtuar. E thaë se thaë këtë. Kështu, sepse unë po provoj me thonë ato çka është perceptim në masë. Të pëlqej, së pëlqej. Kjo është çështje sepse kur del bosh person publik në jetën tonë politike, ki mu ballafaqua me tema tilla. Dhe tashti ti, nëse ki sekretar dhe ki kryetar madje, edhe disa tjerë, të cilët ish kryetarin tanë, që ti ki nejtë për 8 vjetë, ose ma shumë, që nuk është pak, dhe ta shkon tek ata, diçka këtu del për te ideologjive caktuara, del për te bindjeve, them, tematike, del që diçka mund të ketë edhe personale. Prandaj unë e thash, e prandaj them, nuk kuptohet, është vështirë me u kuptu që ti ke vazhdu me besimin. Atëherë bjen pse s'vazhdove me besimin që ki pas deri dje, sepse ai besim akoma, sepse ata po menojnë që akoma janë në rrugë opozitare, nuk kanë shkuar me qeverinë ata. Ata akoma janë, bila ata kanë thirrë protestë ju. Diçka s'po funksionon këtu. Dritan, unë jam kundër PDK-s. Kështu kom qenë prej 2008-s, kur jom bo deputete, kom qenë kundër Hashim Thaçit dhe mënyre që shë ka qeverisë ai Kosovën. Kështu do tëtë nuk kom dru. Përgjatë kësaj rrugë, madje sidomos në periudha caktuara, edhe pse kom qenë në aleancë, ka pas devijime kogjat në dha. Në atë kohë përgjegjësitë e mia në parti kanë qenë shumë më të vogla. Kom qenë deputete e cila është zgjedh prej numrit 30, do thotë me votat veta, në një listë hapur. Në momentet e fuqishme, kryetare forumit gruas edhe shefi grupit parlamentar. Në momentet kur kom marrë përgjegjësi si shef e grupit parlamentar, ka ekzistuar një dakordim i përgjithshëm që të ruhet konsistenca dhe ndoshta rruga më e gjatë dhe më e vështirë, por më e qëndrueshme, në kuptimin që të kundërshtohet e keqja. Dhe në këtë moment, për te dallimeve që i kemi pas dhe për te fyrjeve që ka ndodhë në fushatat zgjedhore, nga të gjitha palet, ne jemi bërë bashkë për një qëllim. Qëllimi ka qenë më i madh se cili do individ. Pak të nuk shtu e kom kuptu. Po qatë qëllim të kujnë në vataj kanë akuma? Është më i madh se cili do individ, atëherë ju i te i kaloni dallimet. Dhe nuk mundet me qenë qëllimi më i madh se individet dhe me më thonë që ne vazhdojmë e pas të njëjtin besim, ndërko që me deklaru se kjo vlen vetëm deri në rrëzimin e regjimit dhe pastaj jemi të hapur. Sa të herë, na po bim kundërshtim me krejt që ka kemi vepru dhe funksionu deri aty. Tash, sa mundesh me më kuptu, nuk e di, ndoshta adhun ty së të kuptoj në shumë qëndrime tua. Adhen, për shambull, unë se kuptoj padosht me qitë në personale, që një analist i pavarur, e mon një varsi kundrual një subjekti politik në kitë rast LDK-s, edhe ajo vrejet shumë hapta si. Ti kite drejt me kon votus, me kon neutral, me kon, po në shtas të kuptoj, mirë po jemi bashk, po diskutojmë edhe përpiqna me dëgju që ka pëthu në mënyrë që të pak të në mena kuptu opinioni. A po? Vështë një sekund, të dhe, vështë një sekund, jo kuptu, mi po. I bëndama, po. Po, jo, që nërma që kusë e së më plasë, jo i tash, mërë e fjoni. E para është era 3, në është api eksponendet vëtëvendosës që një këta. Për para kom një për PDK-s shumë, mos më trajtë. Unë kam qenë një atakun, përtoj se vazhdimisht për PDK-s, që jo jemi këto, ta shkanë fillu të njëjtën monedë, të njëjtën loj, po unë tu kam dalime konceptuale me bindje, me ide, se qëfar bindje personale mund të kemë nese kur dalë me votu, po doja me u angazhu politikisht, beso se kësha pas gajle, ishë moti ishë në konon LDK ose ku do tjetër, po kam zhjetë integritetin të me mbrojt, kështu qësh jam, qëtë fasë, qëtë kontekst, qështu. Ta është i pse juves që pëlqejë, pse unë e i kundështoj gazin lëtësia zëdhunën që e bëni, beso, satë pavashtesh ku mund që jem njësër, kur për mu gazin lëtësia zëdhunëa dhe sulmi ndaj polizëve të Kosovës dhe ndaj institucionëve të Kosovës me flakë, me i kaltë, kur s'ka me qenë me juve në të dësënë? Me qka tutje do të këthejemi pas reklamës. Tash, përveç reklamës si Time Out, ajo që më shërben për ta nxjerr debatin nga ka po shkon të është, një farë ideje që ti, nëse je me dikën, nuk i bjen që me automatizëm je kundër dikujt. Po, për fatë keq në... Me default që thujnë këta tajtis. Për fatë keq në atë traditën tonë politike është që mënyra se si ti e dëshmon lojalitetin, është duke e sulmu tjetrin.
Pra, për me të kalzun e ty sot kom jaran, unë e vynë që tash mi bo dritonin plaf. E ajo është, do të thot, tradit e, që thojnë, mentalitetit të shumës zero. Kur nuk mundemi na tret me konë mirë, ose duhet gjithësysh njonin, na mundem u bo bashk nëse përbashkohemi kundër diçkafit. Kjo nuk është hajgare, se është logik e shumë e thellë dhe e vjetër e balkonit. Edhe në fakt, kundërshtimi, se këtu për të ndërprej, ka qenë arsye pse jo bashkë këto tri partinë, duke vështirë të përbashkueshme. Pra, konstruktimi negativ i identiteteve, që thojnë. Okay. Nuk o me rëndësi ti qka je, sa është me rëndësi ti qka nuk je. Edhe, kjo, natyrisht, kjo i bëtë dëmë krejt popujve në Balkan, përfshirë dhe neve. Edhe, ndoshta jo veç në Balkan, po qatë sa unë e një, Balkanin, shumë të ngjashëm, jemi na popujt për rreth, kur bëhet fjalë për këtë konstruktim negativ, të bëtë vështrimeve negative të shoqënisë, kur ti e këqyr sa një shoqëni e keqe, kur ti e këqyr sa janë njerëzit e dëmshëm, kur ti e këqyr sa një punë nuk mundet më krye, jo sa mundet. Po këto, në atë fair play, në atë sjelljen tonë politike, mendoj që pandoni nevojë, partit me zveti ofendohen. Me qenë se ofendimin nuk e bën diçkafin ma të vërtet ose ma pak të vërtet. Në lirisht mundet situata me vazhdu kësisoji pa ofendime. Unë t'i spajtohem edhe që kjo sendi ma i rëndësishëm, që unë t'i spajtohem. A ofendohem unë t'i ajo, ajo nuk ndikon shumë në mospajtimin ose në thellimin e më të tjeshëm të mospajtimit. Na nuk pajtohemi, kjo është mjaftë. Si të thashun e ty që t'je i poshtër, si të thashun e ty që t'je djalimir, dalimet tona nuk zvoglohen. Kjo vlen jo vetëm për pushtetin, po sidomos këto dit me qenë se opozita o bo lajmë në krejt mediat, kjo vlen mas shumë ti për te. Fakti që dalimet në bindje të subjekteve opozitare ekzistojnë, tashmë është e qartë. Ka qenë e qartë ma heret, tash ajo është shpërfaqë botnishtë. Bëhet fjallë për bëhet vështrimet të pa pajtueshme. Së është problem. Ato nuk polarizohen ose nuk thellohen ma shumë nëse ofendohen me zveti, ma dje për fatë keq ato edhe nuk afrohen ma shumë nëse edhe zbuten fjallët me zveti. Dalimet jo në dalime edhe ato jo në normale. Vetëm masi që unë e ti i kuptojmë dalimet me zveti dhe ja pranojmë dalimet një tjetrit, vetëm atëherë na mundem me këqyrë nëse mundem i me lidhë ndo një marveshi. Po mas pari duhet mi pranu dalimet që i kem. Edhe kjo nënkupton jo sjellje politike, kjo nënkupton mas pari sjellje etike. Pra etike, karshia soj politike. Duhet ekziston një loj i etikes edhe në komunikimin politik. Do të duhet ekziston një qëndrim kushtimisht thën i ndershën, ose i sinqertë. Pra, na, vetë vendosja, i kemi qëto bindje. Na, okej, i kemi qëto bindje. Na, nisma, i kemi qëto bindje. Mirë, qëtu dalojmë? Nuk është mare që dalojmë. Dalojmë e qenë se jemi njërës ndryshëm, organizatat ndryshme. Me qenë se dalojmë, tash mundem e këqyrë ku mundem mu bashku. Këtu grindjet jonë shkaktu për faktin që kërkush nuk ka dasht me e konfirmu dalimin. Jo, nuk o që po dalojmë na, po ti e ki keq. Jo, nuk o që une po daloj, po kjo e ka keq. Këtu se ka kur kush as keq e as mirë, se nuk bëhet fjallë për keq e për mirë. Për keq e për mirë, jo në gjamiat, jo në tempujt, aty diskutohet e keqja dhe e mira. Këtu diskutohet për efikasitet në menaxhim të vendit edhe mos efikasitet në menaxhim të vendit. Këto jo në qështje politike, jo morale. Sjellja etike e një farë sinceritetin komunikim është e mirë se ardhun, po bëhet fjallë për çështje politike. Opozita nuk ka mujtë me e te i kalu këtë bisedë. E ajo është, shiko, na jemi të ndryshëm, na kemi stile tjera, botkuptime tjera, dikush ka botkuptim ma epik, bajraktar, dikush ka botkuptim tjetër, cili mund tjetë ma kontemporan, po nuk ka lidhje sa asë njoni, asë tjetëri nuk jënë ma të vlefshëm ose ma të pa vlefshëm. Këtu s'kanë mujtë me ra d'akord, unë e mendej, edhe mandej për faktin që s'kanë ra d'akord këtu, mandej që janë ra d'akord kërku. Me gjitha te, ajo që unë e shoh si një lojt të ofertës
prekshme, do të thot ofertës konkrete, ajo me zate o dalë në form të një dokumentit shkrum të përpilum nga levizjave të vendosje. Tash, ajo është një lloj i praktikës që është përdorë dhe vende tjera. Disa subjekte politike në një kontekst gati federal e prodhojnë një entitet që nuk ekziston si parti politike, as si organizat e regjistrume. Ekziston sikur një produkt i marrveshëm. 3-4 parti merren vesh që për çështjet që për cilat munden të bëhen bashk, për ato çështje të vendoset bashkërisht brenda një trupi. Pra, na jemi parti të ndryshme, kemi identitete tjera, na mbesim të ndryshme, për një qëllim caktum, na krijojmë një këshill për bashkë. Prap në datë pytje, a mendon që ka mundur me form pak si tjetër të mbahet kjo unitet? A, po, veç, a është e form si problem? Nëse une ty të pjus cilën form, ti e shesh që e vetëmja form operacionale është kjo. Okay. Ski qare pa e bo një entitet. I cili ishtë desh të kjetë një përfatsus. Madje idejave të vendosjes është ku pak më larg, që dorën zemrën mu më ka pëlqy personisht. E ajo është që edhe personat jo partijak, që kanë dëshirë më angazhu politikisht, e jo domosdoshmërisht më bu antar të ndonjones prej partive, edhe ata munden me arë, me marë pjesë barabarsisht. Dorën zemrën, kjo është gogja një ofertë për njerës të interesum, që cëllë nuk jom partijak. Me qënë so situata e tilë, kur ti shlirë, mundesh me shku mu, angazhu, barabarsisht, politikisht, po pas nevoj me ka përcynë për një periud relativisht gjatë të angazhimit dorën zemër, që është pashtu legjitime. Kretë kjo bëhet me qëllim të krijimit të një entitetit për bashkët i cili nesër, ndoshta, me shpres e prodhën një kultur të re të opozitarizmit. Mirë, kjo ndoshta, është punë që nuk mundet me funksionu, ndoshta kjo nuk do të ketë sukses. Natyrisht edhe disa përpjekje të fundit do të bëhen, ashtu që okay, edhe nisma spaku të kontaktohen rreth kësaj, edhe nëse përfundimisht nuk funksionon, kjo nuk është fundi dyjes. Kjo vesh e nënkupton që partitë politike në opozitë duhet me gjetë tash mënyrën vetjake, do të thotë mënyrën autonome, të funksionimit në opozit, ku përsërit, mos përsërit, na, unë mendoj që VVJ-a është me specializume. Me pjesën dërmuse, ato që ka thënë zoti Koroni, pajtova në tërsi, vetëm një element, edhe për pjestartë është një civile ka filtera aty. Është e pamundur të kuptohet që është një civile në konceptin e madhë saj me qene barabartë aty. Kushdo që kishku aty, ju kishë nështru filterave, dhe i sa dikur e kishë pa që si kërkun hiqë aty pari. Nuk është idilike, ideale. Është pak paragjikuse se ajo është një dokument i cili është vënë dhe di... Po, thua tre përfaqësues të është një civile. Po. Qysh zgjidhen ata? Me konsenzus tri subjekteve politike. Që i bje filteri tyne? Ata kanë filterin dorë. Ata të filtrojnë aty a je për ta apo jo. Ideja është që nuk je i barabartë aty. Po ja për kundra zi, ti aty ki si të shosh, dhe i sa del kush ka me dalë aty dhe kush ka me qenë zëdhënë si e saj. E cilë është figura ma markante, është një civili për mëna përbajtësu. Nuk është ashtu. Nuk është, kjo koncept, prandaj si koncept dhe si konstrukt, ka qenë pak vështiri kuptushëm dhe vazhdoj të them. Nëhon, praktikisht, absolutisht i pa implementushëm, me vështirësi maksimale, sepse, po them, ku jetë këshili për gjithë shumë i AK-s? Ku jetë këshili për gjithë shumë i nismës? I delegon njerëzit për platformë me diskutimit. Ku a ideja funksionimit një partije politike, mërë pavarë skenën politike, mërë në jetës publikit dikun? Nuk mund është ashtu, sepse ti pi subordinon ato. Edhe kjo ideja, disë në është, e humbjes graduale të identitetit subjektive caktura politike dhe fuzionimi me një trup që në tardën kishë mujtë me qenë një subjekt politik dhe a kishë në levizjeve vendosje. Po, nëse kësisoj e interpretan. Shkoj e kam po, vazhdoj me po. Dy gjëra, duke foli për disa përpjekje të fundit që do të bëhen, kontaktimi i Aleancës edhe Nismës, a keni kontakt me dikë për Aleancës, si është puna e para, dyta, apo komunikoni me ta, edhe krejt kjo ideja e 14 majit, ftesave që po i bëni njëri subjekt tjetërit, njëtën kod duke u ofendu në Facebook edhe në media, si e shini që mund të vazhdoj krejt kjo punë? Qka tutje? Mendoj që procesi me këtë ndarje, sigurisht që procesi ndryshimit ose rruga derit e ndryshimit do të vënon, sepse masa kritike, sigurisht që pavarësisht dalimeve, është ma vogël,
dhe sigurisht që ky ndryshim do të merë kohë më të gjatë. Mirë po do të ndodhë. Tashti do të ndodhë nga ata të cilët janë të përcaktuar fuqishëm për ndryshim, e jo nga ata të cilët paralajmërojnë për kushtim deri në ndryshim dhe pastaj një gatishmëri për të vazhduar eventualisht. Sot jemi në këtë pikë. Une nuk i di detajet rreth kontakteve, e di që do të ketë përpjekje me u tejkalu edhe një herë dallimet dhe të paktën në çështjet e marrëveshjeve të vazhdoj kundërshtimi përbashkë. Mirë po në ato se çfarë po shifet të paktën deklarativisht që s'ka vija të kuqe kundër regjimit mas zgjedhjeve, sigurisht që besimi edhe për protesta është shumë më i vogël nga ana e qytetarëve, sepse kërkosh prej Malisheve ose prej Stogu ose prej Peje nuk vjen me protestu, me hje keq, me organizu familjen e vet, me bo shpenzime, me ardhë në këtë krizë edhe në këtë gjendje në cilën është Kosova, me protestu në mënyrë që me mbri deri te rrëzimi i regjimit, për me vazhdu pastaj me një pjesë të atyre që janë përgjecë për situatën në të cilën na jemi. Do thotë, bjen një farë forme momentumi i protestës, edhe është e pa drejt, me i thonë dikujt, hajde protesto, ndërko që në të njëjtin emision me thonë, a na nuk kemi vija të ku që ma zgjedhja për këta që janë qeveri, shkur të shqip, është e pa drejt. Edhe unë nuk mendoj që rezistenca të cilën e kemi pa në 8 mujtë të fundit e ka fuqinë njëjtë. Tashti vetëvendosja vazhdon në rrugën e saj drejt alternatives edhe drejt një bashkëpunimi me shoqërinë civile edhe me personalitetet të cilët janë të gatshëm me qenë konsistent deri në dërgimin e PDK-s në opozit dhe një ndërtim të ri të mënyrës së qeverisjes së vendit. E cim tutje, a do të zgjas ma shumë? Sigurisht që do të zgjas ma shumë. A ka humb momenti? Është naive me thonë që s'ka humb edhe që është krejt njëjtë. Ka humb momenti, na ka kushtu, sepse jemi investu maksimalisht në kuptimin edhe individual, edhe kolektiv, edhe shoqëror, sepse e ke zgjuni popull të fjetun, të cilët në 16 vitet të fundit kanë shpresu për ma mirë, mirë po të cilët nuk e kanë shiju lirin për shkak të njerëzve të cilët e kanë zaptu Kosovën prej pas luftës. Dhe jemi para një momenti kur ata që jënë të gatshëm me mbajt konsistencën edhe me udhtu në rrugën ma gjatë e ma të fështirë, po ma drejtë, kanë me sjellë ndryshimin. Kjo ndryshimi për që është rrugë ma e gjatë dhe ma e fështirë në këtë punë s'ka dyshim heqë, ajo që u tha për gjatë emisionit është që vetëvendosja është një farë opozite profesionalizuar me që këtë punë e ka bërë që nga fillimi edhe para se me qenë formacion politik edhe subjekt politik në mënyrën se si funksionon tani, edhe kjo në fakt është arsyeja kryesore pse mysafirja jonë e sonte ka kalu nga AK-ja në vetëvendosje duke parë si më të arsyeshme me që në atë mënyrë i qëndron më besnike qëndrimeve të saj janë në raport me qeverisin aktuale, në raport me PDK-n posaçërisht dhe atë që PDK-ja dhe qeverisja saj kanë pas si rezultat ose si pasoj, varsisht se si e shihni këtë kontekst. Në Kosovë, ajo që po ashtu u thash që e vërtet është që ka ndarje të opozitës, e vërtet është që për opozitën në tërsi, për tria subjektet politike, është shumë e dëmshme mënyra se si po i qasin publikut dhe ofendimet që po ja bëjnë njëra tjetër, se dhe fakti që nuk po kursejnë shumë në komunikim publik për deri sa kanë qenë bashkë për dy kauza për muaj të tërë. Po ashtu, kjo le një farë idejes që, ose një farë mënyre të dyfisht të kuptimit të situatës, nëse janë ndarë i bjenë që nuk është situata as tragjike dhe as urgjente në anën tjetër, si e tilë proklamohet nga të trija partit politike në prononcimet e tyre veç. Dhe këtu e tutje, në fakt, nëse flasim për zgjedhje dhe për koalicione para zgjedhore dhe mënyrën se si po veprohet, duke tha që zgjedhje do të ndodhin nëse jo përshka këtë paknacis dhe të asaj që po e kanalizon opozita do ndodhin përshka këtë zhvillimeve tjera politike në Kosovë dhe një që t'il do t'jetë skenari imponuar, duke falendru Donika Kataj Bujupin për prezencën e saj dhe dy prejtë përheshmeve, Dugin dhe Tritonin. Këtu e shlajmëre klikun për sonde, shkemi nesër, miru pafshim.